Shqiptarët jashtë vendit fitojnë të drejtën për të votuar pas miratimit të marrëveshjes, ja procedurat se si do të veprohet. Kuvendi i Shqipërisë ka vendosur sot ndryshimin e kodit zgjedhor, gjë kjo e cila garanton votën e migrantëve. Të gjithë shtetasit shqiptar që jetojnë jashtë vendit do të garantohet vota. Sipas ndryshimeve është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që ka për detyrë drejtimin dhe mbikëqyrjen e procesit votimit në zgjedhjet e ardhshme. Ndryshimet në kodin zgjedhor kanë të bëjnë me të drejtën e votës për zgjedhësit që kanë vendbanim të përhershëm jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë, që janë të regjistruar në regjistrin kombëtar të gjendjes civile. Është KQZ që do të vendosë rregullat dhe procedurat e votimit për shqiptarët jashtë vendit, duke ruajtur votën, fshehtësinë dhe informacionet. Dy nenet kryesore për të drejtën e votës së shtetasve shqiptar jashtë vendit, miratuar në kodin zgjedhor me konsensusin e të gjithë palëve politike të majorancës dhe opozitës, janë neni 24 dhe neni 25.